ndërruar shikues, selamun alejkum. Si çdo të martë ndrëma është koha të shoqërohemi me emisionin duke kërkuar përgjigje në të cilin si zakonisht ne i trajtojmë pyetjet e arritura përmes mesazheve apo adresës sonë elektronike. Ndërkohë emisioni i sonte do ta fillojmë me pyetjet të cilat mbetën pa u trajtuar nga emisioni së premtes e cim së bashku të cilave fillimisht do të përgjigjemi me Hoxhën Alaudin Abazi për të vazhduar pastaj me pyetje të tjera. Po selam alejkum dhe mirë se erdhët. Aleikum selam, mirë se jeni. Hoc pyetja par për, për emisionin e sonte, më thot në cilën mosh do të ringjallet njeriu në botën e ardhshme. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Allahun e lartësuar lavdrojmë i qojmë salavat e selam e pejgamberit e ti Muhammedit sallallahu aleyhu a selam, familjes, shokëve dhe të gjithë atyre besimtarve që pasojnë rrugën e ti dhe odhuzohen me sunetin e ti dhe eri në ditën e gjykimit. Si pas haditeve të ndryshme të sëllat kanë alë në lidhje me përjetimet e banorve gjenetit respektivisht pas rinjallës e si njerëzve në përgjësi, në përgjësi, kuptojmë se fillimisht ishtë rinjala do jetë njët, ashtu si ka vdekur një riu në atë mosh, mirë po kur banorët e gjenetit do të caktohë të futja një gjenet, atëherë moshat e tyre të gjitha do tjenë, do mund, e gjith mo, të gjithë njerëz, njerëz, do, të kan, do të kanë një mosh të caktuar, dhe ajo është si pas haditheve të së imam Tirmidhiu, dhe disa kërështë, tjerë, më të tjerë, jep me kuptu se mosha do tjetë prej 30 viteve din në 33 vite. Pra kjo është ajo mosha mesatare, apo mosha cilën do, do të kenë banorët e gjenetit në përgjësi. Zotë i di më smiri. Në qartë, kalëm në të këpjëti tjetër, thotë jam një djalë 21 vjeqarë, kam ledzuar për sihrin, dhe kam rënë në fundim që ndoshta unë jam i prekur nga sihri, nga njerë më humë vullnetin, nga njerë më më pihet koka, dhe qëfar të vepraj, Allahu ju ndihmoft. E, është interesant se shpesh ka rastis edhe mu, por edhe hoxalarve të tjerë, që disa njerëz nga vezveset e cilat i kanë, disa veprime apo shprehi apo edhe edhe vet situata dhe rrethana me të cilat ballafaqohen bëhen automatikisht se dyshojnë në veten e tyre se kanë probleme me magji, me sihër apo me me mësysh e kështu me radhë a që në fakt ato veprime dhe ato gjera me cilat balafashon jënë pjesë e natërshmërisë se cilit njëri. Po, dikus në nga fiksimi tepërt, apo dhe nga vezveset e ndryshme, e përt, po, e merë atë, atë drejtim dhe filon të dyshoj me vetën e ti. Për faktin se është shumë, po e them kushtimisht normale, po disa njerëz, po sa që është personat e moshave të reja që jënë koha e pas adoleshencës dhe kur njeriu ballafaqohet me situata të ndryshme, qoftë në shkollim, qoftë në mosgjetje të punës, rrethanat ekonomiko sociale, pastaj edhe aspekti i martesës, mundësitë e shoqëria, familja, e shumë probleme me cilat të cilat ballafaqohen të rinjtë, posaçërisht në kohën bashkëkohore, po e them edhe një herë ndoshta është normale që në disa rrethana të caktuara që njeriu të ketë një lloj hutie në vetvetin e tij apo një lloj dëshpërimi apo një lloj humbje të shpresës dhe kjo s'po them është normale, pa. po në rrethana caktuara ë, ë, është diçka që është pjesë e jetës që me të, të ballafaqohet njeriu. Po vetë leximi për këto gjëra mund të zis se janë prekur në këto. Edhe kjo është dhukë... kur njerëzit kanë kompleks një një çështje dhe lexojnë rreth saj pak më tepër, pastaj fillon ta po e them mund ta marr një shembull shumë thjesht disa njerëz që shikojnë filma të ndryshëm vazhdimisht e shehnë vetveten e tij në jetën reale që mundohet ose ti imitoj ato ose ta konsideroj veten si pjesë e një rrethane e cila ka ndodhur më herët në ndonjë film të caktuar, prandaj është normale edhe dikush që ka lexuar ndoshta gjat apo shumë rreth këtyn probleme, e problemeve të mundohet apo në vetvetën e tij në ndërdijen e tij të krijoj opinionin se ai ndoshta ka diçka nga kjo çfarë ka lexuar. Prandaj ë po e them pa u zgjatur shumë që nëse njeriu ballavaçohet me një situatë të, humbjes shpresës, po e them kushtimisht apo dëshpërimit apo mos suksesit në një gjë çështje e kështu me radhë, nuk duhet automatikisht të, të, shikohet se zgjidhja është që ti thua shvete se kam siher dhe pastaj të përfundosh me, me, dhe të arish në një, në një përgjigje finale. Kjo nuk është e sakt për faktin se si thash pak më herë këto janë pjesë jetës, njeriu ndisa situata ballavaçohet me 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 sukses dhe me e momentet gëzimit të Harese ndoshta ndoshta në disa situata të tjera mund ballavaçohet me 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 çështje të cilat e, e mërzisin vetën e tij e kështu me radhë por i fuqishëm dhe i sukseshëm është ai i cili i tejkalon të gjitha këto situata dhe e, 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 edhe nëse rrëzohet mundohet të ngrihet në këmbë dhe të vazhdojë rrugtimin dhe kështu mund të arrijë riu sukses edhe e jo në ndonjë formë tjetër. Pastaj edhe vetë e, mpirja kokës apo ndonjë pjesë të trupit duart apo këmbët gjatë gjumit, ëndrat e ndryshme e kështu me radhë nuk janë një qëka që në formë detyru, detyrushme të asocion se janë qështje që kanë bëjnë me sehrin. Pra arsuje se këto probleme me të balavacorë se cili si pavarësisht kush është edhe ndoshta edhe çfarë moshe ka apo edhe çfarë pozite apo edhe çfarë shkollimi ka, të gjithë njerëzit ballafaqohen me situata të ndryshme, prandaj un them jo detyrimisht që njeriu nëse ka sot diçka nga këto që po i përmend ky shikues çemani her të të fot për vetën e tij se ka seher edhe të filloj me ato vizitat tek disa hoxhallar të cilët bëjnë frynë me Kur'an dhe me me lutje të pejgamberit sallallam edhe të mundohta gjej zgjidhjen vetëm aty. ë uh, unë them se kjo nuk duhet të anashkalohet tërësisht por jo tjet ajo zgjedhja e parë apo përfundimi tek i cili duhet të arrijë personi më një herë. Uh, po e them edhe një besimtari detyrimisht do të ballavaçohet me situata të ndryshme, edhe të mira, edhe të këqija. Situatat e mira do të merr duke falendëru Allahun xhalla wala dhe duke kërku apo duke u mundu të gjejmë prehjen to dhe të vazhdoj suksesin e më të tjeshëm, kurse rrethanat e dëshpërimit apo pikëllimit apo të mërzisë apo dhe mos suksesit në një çështje caktuar, qoftë në shkollim, apo edhe në martesë apo me familjen apo edhe me shoqërinë, nuk duhet i marr, e, me të marr më një herë të arsyetohet me sihër e kështu me radh, po duhet ta konsiderojë se edhe kjo e, mos në këto gjëra është pjesë e jetës dhe njeriu duhet mundohet ta përmirësoj veten e tij, nuk është se asnjë njeri nuk është absolut, nuk është perfekt asnjëri, secili prej neve kemi gabime, secili prej neve mund të mund të dështojmë dikund, por e, i mençur dhe besimtar i sinqertë është ai i cili në situata të ndryshme të dëshpërimit apo të mos suksesit të pajtohet me të, të bëj durim sabër dhe të mundohet të rikthehet dhe ta përmirësoj atë ku ka gabuar dhe me anë të kësaj të vazhdoj dhe thot, të thotë të ta përmirësoj veten e tij apo dhe të, të largoj ato mangësitë të cilat i kanë i kanë në veten e tij. Prandaj un e porosis edhe këtë të ri, po edhe të vazhdimisht të rinj një të të cilat kanë ndoshta diçka nga këto vezvese të cilat i përmend ky shikues që të jenë më të fortë, të jenë nga ata të cilët janë të vendosur në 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 veprimet e tyre dhe të njëjtin kohë të bëhen nga ata të cilët vërtet mbështesen mbështeten në, në, në Allahun xhala në veprimet e tyre dhe kanë besimin e fortë dhe janë nga ata të cilët vazhdimisht në çdo punë dhe në çdo vepër që që apo gjdo ndërmarin, ndërmarin në çdo hap të cilën ndërmarrën, ndërmarrin mbështetjen në Allahun xhalla wala dhe i dorëzohen atij dhe kanë bindjen e fortë se çdo gjë është në duart në dorën e Allahut xhalla wala dhe kështu mund të mund të tejkalojë problemet me të cilat mund të ballavaçohet në jetën e tij të përditshme. Zoti i mëshirë. Po një shikuese na shkruan thot dy herë jam takuar me një djalë për të cilin jam e interesuar. Thotai ka kërkuar nga unë që t'ia vërtetoj se jam e virgjër se sepse nuk më beson në kohën në cilën jetojmë dhe për moshën në cilën jam. Si shkak i refuzimit tim ai është larguar nga unë. Çfarë të bëj sepse unë me të vërtetë dua shumë këtë djalë. Ë në bazë të përshkrimit të problemit un para se të ndoshta të prefer atë supozoj domon apo të të këshilloj se çfarë do të duhet të bën tek kjo vajzë un them që vërtet shushuria dhe rrethonat teknologjike po them kushtimisht interneti dhe gjërat e ndryshme ses, sociale me të cilat komunikojnë njerëzit në kohën bashkohore kanë diku shumë që ças janë ndaj shumë aspekteve të jetës së përditshme të ndryshojnë tek njerëzit e fatkeqësisht edhe tek e, disa të rinj apo disa njerëz që janë besimtarë sinqert sinqertë ndaj Allahut xhallahu ala dhe mundon të përmbahen ligjeve të Zotit të Madhërisëm në mënyrën dhe formën më të mirë. E, ne neve që format e komunikimit në mes të rinjve, gjithsesi në mes të e, vajzave dhe djemve apo anasjelltas me qëllim të njoftimit apo me qëllim të zbavitjes apo kalimit të kohës ashtu si është tash trend ë vazhdimisht në përjetë sociale është do thot një veprimtari që a, Islami e ndalon në formë të tërësishme po sa qëshë nëse ato jen, e, po e them intimin, kuptimin private dhe shumë që komunikojnë në formë po, biseda dhe thot e, private që janë komunikim vetëm një mashkull me një femër apo anasjeltas. Nëse në biseda publike dhe bisedohet për një çështje apo problematik apo ndonjë zhvillim i caktuar dhe i etër biseda bëhet në publik me anë të rrjeteve sociale atë nuk mendoj se ka gjë të keqe mirë po automatikisht nëse fillon komunikimi individual në mes të të rinjë, ja, këtu, si që ka thënë Allah, Gjela, Allah, nuk ka uh, dy njerëz apo një, një mashkull dhe një femër që vetmohën, që shëjtani mos jetë i treti në atë, në at vetmi. Dhe ne vedim që nëse shëjtani është i treti, atëre e, i tër angazhimi i ti do tjetë se si arri ai që ti bëj më të mëkatoj të mëkatojnë këta dy të dy të rinjë e, në këtë lidhje edhe në këtë bisedë apo kontakte që ata e fillojnë me zveti, qoftë edhe dikush thotë se unë nuk po bëj gjë vetëm po bisedoj qoftë edhe për një problematik apo çështje të caktuar. Prandaj e, them që ai atë që duhet me pas parasysh se cili besimtar që i ka frikë ndaj Allahu xhala ala që ti largohet sa më shumë kontakteve të këtilla private apo individuale E, në mes të gjinive të kunderta. Unë mendoj që edhe ky problem pastaj si pasoj ka edhe atë që njoftimet dhe forma e lidhjeve të zlatë kryoën në mes të tërinjive dhe ardhja deri të këpropozimi martesës apo kërkesa apo fejesa, e kështu më radhë nëse betë në forma të, të kësaj natyre atërre po kjo po kryon edhe paragjukimet të ta në mes të, të këtyre të të rinjve që janë po e them edhe një herë po flas për ata të cilët janë muslimanë dhe janë të përkushtuar ndaj Allahut xhalla ala dhe për këtë edhe ndoshta kjo është arsyeja pse ka kërku ai që të bëhet e, verifikimi i virgjëris për shkak se ka dyshime në vetveten e tij ai se përderisa ju keni komunikuar vazhdimisht me atë person dhe keni mbajt lidhje atëherë është shumë normale ai të dyshojë se vallë nëse këtë e keni bërë me të atëherë në, posaçërisht nëse e përmendni moshën që jeni pak në një, një moshë pak më, më më të madhe ja. mund të supozoj shumë normal se ju keni pas ndonjë lidhje edhe të mëhershme të asaj natyre prandaj edhe për të larguar ato dyshime mund të bëj kërkesë të, të tillë ai djal. Prandaj un e pra kisha porosit edhe kët vajz, edhe djemt në përgjithësi, të kenë kujdes në këto lidhje të kësaj natyre, nëse një i ri të martohet apo një vajz dëshiron të të martohet me një djalë, atëherë përzgjedhja e obligative apo detyrueshme për sesilin për i tyre është që të përzgjedh një djalë që jo vetëm nga aspekti i dukjes apo aspekti i ekonomik i ka, do thot, është në gjendje më të mirë, po të mundohet të zgjedhë do thot, një e, partner i cili vërtet i ka frikë Allahu xhalla wala dhe i tutet atij për arsye se lidhja e martesës nuk është do thot një bashkim e, po a them kushtimisht partneriteti, mirë po është një zgjedhje, një personi me cilën do të vazhdosh jetën deri në fund. Pastaj ai person do të jetë prindi i i tënde dhe edukus i përbashkët i familjes dhe shumë aspekte ndikojnë që për të pasur një familje të shëndosh dhe një uh, detyrimisht dhe një, një shoqëri në, në soazat të mirfilta, filta, atëre uh, e do mëzdoshme për sesilin të ri dhe për sesilin vajz që në përzjedhe në bashërëve të bëtë në mënyrën e apo të ketë parasy shumë, të kjetë parasy shumë kriteri i, i e, uh, përkushtimin dhe i fesë. Prandaj un shembullin konkret them që nëse ai djalë uh, vërtet është nga këta djem që janë të përkushtuar ndaj Zotit të Madhërisëm dhe falin namazin i tutet në Zotit të Madhërisëm, atëra un mendoj që jo në formë direkte, po nëpërmjet të ndonjë të njohuri apo ndonjë të afërmit tën që e ka shok dhe e njeh atë, të mundoni ta riktheni kontaktin, po jo në in mënyrë individuale ju, po dikush të ndërmjetësoj në mes juve dhe të sqarohet kjo çfarë ka kërku ai dhe të të i kaloni nëse nëse e shihni se është e e, e drejtë që ju të martoheni me atë djalë në bazë të kritereve të cilat i përmenda pak më herët. Zoti i dhe mësmiri. Një pyetje tjetër thotë a janë haram ushqimet që përmbajnë uthull sepse kam dëgjuar të thonë që uthulla është e prodhuar nga vera. Po, është një pyetje që zakonisht ngrihet nga disa njerëz, posa që ata muslimanë të cilët i ruhen ushqimeve të ndryshme, neve themi se e, vërtet e, disa nga uthullat apo llojet të uthullave esencën e në kanë nga alkooli, e kam fjalën prej ardhen dhe kanë nga alkooli. Mirë po nuk do të thotë se në përmbajtje këto uthla kanë edhe alkool. Pra arsye se uthla në vetë vetiju, uh, është do thot një fazë kur uh, ajo karakteristika e dehjes që e ka ajo lënda uh, është uh, larguar dhe uh, pas kësaj kohë nëse përdoret uh, pasi që largohet kjo karakteristika apo cilësia e dehjes pasi që për, që të përdoret uthan ato rrethana uh, dhe konsumohet çon sallata apo në ushqime apo vetpirja uh, nuk nuk shkakton dehje, prandaj nuk ka gjë të keqe të përdorim. Ajo pse ka pas prejardhen apo esencën prej alkoolit nuk ka gjë të keqe për faktin se e ndaluar në Islam është përdorimi i alkoolit apo atyre e, pijeve të cilat kanë alkool që dehe njeriu dhe nëse ajo veti e dehjes është e larguar në një substancë apo në një lëndë apo në një pije është larguar veti e dehjes pra është fermentuar do thot alkooli atë në këtë rast nëse e përdorim nuk ka gjë edhe nuk i largohem do më nuk, nuk nuk kupton se kemi bër haram nëse e konsumojm atë Për pyetja radhës thot selam aleikum a del prej feje vajza muslimane e cila martohet me një jo musliman jo nuk është prej gjërave që njeriu del prej fesë nëse e bën një veprim të tillë për faktin se ai nuk ka mohu diçka përderisa ju përmbahet parimeve të përgjithshme të islamit mirë po martesa e tillë në islam është ndaluar dhe kjo shpjegimi i kësaj bëhet në shumë aspekte, edhe nga aspekti i besimit, po edhe nga aspekti po e them kushtimisht social e një femre muslimane për pra arsye se kur të martohet gruaja atëre hin do thot në kujdesin e një mashkulli apo lidh partneritet me një mashkull i cili faktikisht deri diku edhe drejton edhe edhe familjen edhe jetën e saj, jetën e fëmijëve të saj në përgjithësi. Prandaj edhe për këtë shkak edhe Islami e ndalon martesën me një me një mashkull i cili nuk i takon e, fes islame e, për arsye se e, gruas në atë rrethan i pamundsohet praktikimi i fes në mënyrën më të mirë e, pastaj edhe edukimi i fëmijëve në frymën islame përderisa e kundërta nuk është e ndaluar pranë që një mashkull të martohet me një krishtere për faktin se me parime islame mashkulli apo muslimani e ka të ndaluar që të ndërhyjë në fe e, muslima, dhe një gruaj e cila është e krishterë për derë ajo është e devotshme, devot dhe nuk, or, nuk i leot aji në form imponuse, e, ta detyroj, ta ndryshoj fen, po është i obliguar të respektoj e, e, për arsyesë së isamin parim respekton fetë që quhet në një që quhen në një formë fetë qiellore që është për qëllim fen kristiere edhe fen hebreje përderisa e, për e kundërta nuk ndodh çasja e, e kristjerëve edhe e hebrejve karshi islamit edhe muslimanve në përgjësi nuk është respekt i kësaj natyre për arsye se ata trajtojnë fe në islame si fe e cila ka deviju në kuptimin ka është rebelun nga, nga feja nga fet e tyre dhe profetin të e besojnë muslimant është një profet i rem në manë një profet gërnjështar si pas mësimeve krishtere dhe hebreje përderisa e kundërta nuk ndodh me Islamin. Islami beson fuqimisht se profeti apo m, profetin të cilën e besojnë krishterët Isa an alayhis salam e respektojnë si profet me gjithë ato dallime të cilat ekzistojnë megjithatë nuk e konsiderojnë si diçka gënjeshtër apo të rrem tërësisht e kështu me radh prandaj për shkak të këtyre dallimeve në pikpamje e, Islami e lejon njërin pra martesën që mashkulli musliman ta martojë një femër kristere apo hebreje, për dirë e kunder është endaluar që femra muslimane të martohet me një krishter apo me një hebre, zote edhe më smiri. Sa të ledzojmë dhe një pytje për të pjesë të këti emisioni, thot një shikua se kanë paguar një kompani të sigurimit fizik për të maruaj të lokalin. Me gjitha të thot, më ka ndodhur një vjedhje dhe më shvjedhur televizori dhe kompani anë fjalë e paguan dëmin. Thot, qëfar duhet dhe prajonë? Po nëse e paguan dëmin dhe ka marrë për si atër ju kini drejt ta, ta merë një kompenzimin, për arsye se ajo kompani të sën juve e kini angazhu, ka marrë për si që ta ruaj në, në kuptimin fizik e, vendin, e, apo e, lokalin, apo shtepin e kështu më radhë, dhe për sa ka neglizhu në këtë ruajtje, pra nuk e ka ruajtur, ka mundësi për rëthanat të ndryshme, ndoshta punëtorit të cënë e ka angazhu kompania nuk ka qenë prezent atë në momente, ose ka fjet, ose neglijent, një, alarm. apo edhe nuk, nuk kanë qenë të kujdeshëm e, në në alarm e kështu me radh, pra kjo neglizhencë duhet të paguhet dhe duhet të, të e, si rezultati kësaj duhet të paguhet dhe nuk ka dyshim se ju keni drejtë ta merrni kompenzimin për shkak se ju keni angazhuar dikën që të bëjë një një punë të saktuar dhe ai nuk e ka nuk e ka e, bër ashtu si duhet, prandaj ju keni drejtë ta, ta merrni kompenzimin. Është një sikurse, po e them kushtimisht, ta angazhoni një mjeshtër me ndërtu po e them një mur apo diçka dhe e paguani atë dhe kur të vjen koha kur të shikon shkoni të thotë për të parë se a ka ndërtu ajo nëse ai mirësh të nuk e ka ndërtu atëherë ju detyrimisht keni të drejtë të kërkoni prej tij që ai ose ti rikthej parat ose ta ndërtoj murin në mënyrën më të mirë për zotit. po e çarta të rrohos të para se të vazhdojmë pyetjet tjera bëjmë një shkputje e ju të ndrohuar shikues ndrani me ne do të kthehemi pas pak çastesh sartë ndërruar tarifuesues u rikthym studio për të vazhduar me pyetjet e mbetura që kanë arritur në redaksion ton. Qos pyetja radhës thot përshëndetje jam i martuar por gruaja ime është shumë xheloze dhe shumë e vështirë për shdo gjë vendos ajo vetë, thot cili kemi të drejtë të marim vendimet. Është një pyetje shumë e përzëshme dhe ndoshta është një problematikë e cila ka të bëjë edhe me natyrën e gruas dhe natyrën e burrit në përgjithësi, por atë që duhet me pas parasysh se çdo njeri me drejt për drejt se çdo besimtar dhe besimtare është fakti se martesa është një bashkjetes në mes të dy një çifti, pra një mashkull dhe një femre, dhe bashkjetesa nën në kupton që secili nga palët ket e, disa të drejta dhe disa obligime karshi njëra, njëra tjetërës. në rastin konkret, neve duhet gjithashtu e, edhe martesa duhet të në kuptohet që pjesë e arritjes së suksesit në një martesë është edhe kompromisi, që njeriu mos të futet në të secili, do thot me tekët e veta dhe tentoj edhe të mundoj që vetëm fjalën e tij ta shojnë vend dhe mos të lëviz nga kjo. Për arsye se secili që kërkon apo ka synim ta bëj kët, e, ose mund të dështoj, pra mos të arritë ta çoj deri në fund martesën ose mund të jetë i dhunshëm pavarësisht cila palë dhe t'i japë cenoj të drejtën tjetrit dhe kështu në një formë bëhet mbizotrus ndaj palës tjetër dhe të realizoj qëllimet e veta duke nënçmuar dhe duke abozu me me, me palën tjetër apo me çiftin tjetër. Pra ndaj, pjesë e martesës duhet me qenë kompromisi në rastin konkret, edhe se cili duhet ta ketë parasysh që edhe mashkull dhe femra duhet ta kenë parasysh që për, për qenë një martesë e sukseshme duhet të ketë në nërmjet veti mirë kuptim dhe të ketë në mezveti lëshim për, si thuhet në gjuhën e popullit, dhe të mundohen që të arrin që çdo punë ta zgjedhin së bashku e jo me tek dhe me me insistime të njerëz pal karshi e, cenimit të drejtës së palës tjetër. Prandaj un kisha propozu apo kisha këshillu kët burr që e, në rrethana kur gruaja është pëk, pak më e lirë dhe është më e qetë dhe më komunikative të ullët dhe të bisedoj konkret për këtë problem dhe të sëqarohet pikat se ku ka mos, pajtim dhe ku ka të prim nga ana e gruas në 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 zgjedhjen e, e gjërav apo në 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 përcaktimin e veprimeve të caktuara në familje, mundohet aty do thot të thotë të sqarohet dhe të të zhvillojë një bisedë të qetë dhe të arrin mirë kuptim të ndërsjellt dhe besoj që edhe vajza apo gruaja në rastin konkret nëse i sqarohet kjo në mënyrën më të mirë, mund të arri që të heq dorë për shkak se mbi çdo gjë në një martesë luan rol të rëndësishëm dashuria dhe respekti ndërsjellë, atëra është shumë normale kur një një mashkull e don një femër apo e kundërta një femër e don një mashkull, atëra ai të jetë në gjendje të bëjë shumë veprime jo për shkak se i ka qef ai vet, po për shkak të përmequn vend dëshiren e personi që e do më së shumëti. Pra daj, nëse dashuria është reale dhe funksionale në mes të një qifti, atërë unë mendoj që pavarësisht që natyre dhe që karakteri mundet me pas pala, këto gjera dhe thotë zbehen apo shëndrohen apo zvoglohen në kuptimin e heqjes dorë të atyre teke apo nervozave apo e, veprimeve të kësaj natyre që nuk janë të mira për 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 një për një person unë mendoj që nëse dashuria është në në nivelin që duhet atëherë do të arrihet që ta ë ketë mirë kuptim edhe ta ti zvogloj këto veprime që mund të, në shiqim të par apo mund të jenë në rastet normale apo në raste kur njeriu dëshiron me dëshmu e, personalitetin e vet karshi dikujt që e, tregohet ndoshta edhe pak më impulsiv apo më i dhunshëm apo një person i cili e çon fjalën e vet në në vend duke abuzuar apo duke e, e kufizuar të drejtën e tjetrit. Zoti i mëshirë. Një pyetje tjetër vjen nga një shikues i cili thotë desha ta di sa është e vërtetë se njeriu vdes pa po ditë në të, në të cilën ka lindur, thotë Allahu ju shpëleft nuk po e di çfarë ka për qëllim vdes në atë ditë në cilën ka lindur. Ndoshta nëse ka lindur ditën e hënë vdes, po atë Jo, nuk po, është. Po tjetër, jo, pra... nuk është. Kjo as nga përvoja shumë e thjeshtë, nuk nuk është e saktë për arsye se ë cili prej neve mund ta vërtetoj, pra nuk e di as e, kjo fillimisht nuk ka të bëjë me me islamin apo me me fen dhe nuk ka diçka ndonjë të dhënë që e pohon këtë gjë, po edhe nga aspekti praktik nuk është diçka që është është evidente dhe reale që ndodh me njerëzit. Zoti i di më shumë. Sa kuptim filozofik sa ai që lind do të vdes, nëse të mund të thuat se ai që ka lindur në një mënyrë ka dekur. Në aspektin faktikisht Kurani kështu është përdorur. E, Allah xhalla wala thot në Kur'anin famlar të i drejtohet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duke qenë gjall in kemejitun wa innahum mejitun që në përkthim do thot o i dërguar apo o pejgamber ti je i vdekur dhe ata të tjerët janë të vdekur faktikisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i drejtohet Allahu xhalla ala ai ishte gjallë në ato raste por i thuhet se ti je i vdekur në kuptimin do ta shijosh vdekjen dashte apo nuk dashte në në një periudhë të afërm pra në këtë kuptim në që çdo gjë që lind patjetër do të vdes, atëre kjo kuptim është real dhe është diçka me të cilën ka fol edhe Allahu xhela ualla në Kur'anin famlart. Qartë, një, tjë, një shikues të kam dy pyetje, cilë është dënimi i zinaz dhe e kemi obligim mjekrën dhe pantolonet të shkurtra. Këto do të atë disa pyetje që ko pas kohë shtrohen nga disa e, njerëz, e, edhe pse ndoshta synimet e personave të zilët i parashtrojnë, disa kanë kuptimin e ngritjes hudis apo edhe provokimit edhe e, me i dhon kontekste e, të tjera mësimeve islame në përgjithësi dhe apo edhe kufizimin e, e kuptimit të islamit në disa gjera të caktuar, po edhe ndoshta dikush tjetër mund të ngrisë si pyetje nga e, nevoja se ka ka nevojë të informohet. Prandaj unë për vetë personalisht vazhdimisht pavarësisht çfarë do pyetje që mund të ngrihen nga qoftë nga shikuesit po edhe nga njerëzit e, e me të cilët komunikoj kohë pas kohë apo në qoftë në xhami apo dhe jashtë xhamis nuk i marr si provokime po sa shërisht edhe nëse ndoshta dikush mund të synoj atë për faktin se jetojmë në një kohë që shumë pyetje të cilat mund të shtrojnë njerëzit mund kuptohen apo dikush të kuptoj se është për qëllim provokimi, po në di, në shumë raste tjera mund të jetë edhe qëllim informimi. Prandaj un them që e, këto gjëra për të cilat pyeten ne vëdim se dëmi i zinas në Islam është një nga mëkatet e mëdha që mund t'i bëjë njeriu edhe Islami në formë kategorike kanë ndaluar këtë vepër e ka quajtur Allah xhala në disa raste si punë të dytë, punë të fllisht, pun jo do thotë që nuk duhet ti ta bëj një njerëj aq më pak një njerëz i cili beson Allahun dhe pejgamberin e tij Muhammedin lavdrim dhe paqja qofshin mbi të. Dhe nuk ka dyshim që dëmi i këtij mëkati është zjarri i xhehenamit, por kjo nuk më kupton se i tilli i cili bën një vepër të tillë është jo besimtar, për arsye se kët mund ta bëj edhe edhe besimtari. Pra mëkat të sinon mund ta bëj edhe besimtari, por dënimi i tij është i madh në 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 ditën e gjykimit kurse për çështjen e mjekrës neve themi se e, nuk ka dyshim që mjekra është simboli i islamit e, dhe është një nga praktikat shumë të njohura në në jurisprudencën islame, po edhe në praktikën e muslimanëve në përgjithësi prej pejgamberit ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam deri tek shokët e ti të ngusht, pastaj ata të slet kanë ardhur pasë sehabve të abenët, ata të slet i kanë pasur të abenët, imamet e njohur të të, të gjitha me dhebev, pa dalim, pastaj koloset e shkenzave të ndryshme e islame, të gjithë, pa kur fardalimit të gjithë kanë bartur mjekra dhe e kanë konsideru të karakterit të tyre si musiman edhe bartjen e mjekrës kurse për atë se qëfar dispozite ka në islam mjekra, themi se ka trajtim të fukahat, po sa dhe ka sëqarimet nga më të ndryshmet, madje ka dhe liber, libra të shkruara që ulemat edhe në kohën e kaluar, po edhe në kohën bashkohore, i sëqarojnë problematikën e mjekrës dhe kënë vështrimet, argumentimet e tyra, mirë po pa u futur në këtë themi se nështë disa prej ulemave kanë thonë që mjekra arrin do thot gradën e sunetit disa kanë e kanë elaboruar si një nga sunetet e forta që pejgamberi pejgamberi ka e ka praktikuar dhe ka nxit muslimanët ta bëjnë kurse disa prej ulemave kanë thonë që është e, ka arrin gradën e vajxibit, pra një vepër që nuk është sikur se farzi, po është të thot pak më pak se farzi, është vajxib, pra që njeriu nuk duhet të neglizhoj atë, dhe një musliman i cili arrin moshën e pjekuris, krahas shumë veprimeve të cilat i bën në, në, jetën e ti të përdiqme, atër edhe të alëshoj dhe të ambaj mjekrën, përshkak se është piesë e praktikave islame në përgjësie. Dhe këtu është debati musimanve, debati i djetarve islam, dhe them që nuk duhet me qenë tem e diskutimit. Pra këto këtojën ato dhanat dhe ato trajtime që i kanë ba ulemat, dhe ne nuk mundemi asë ti i njërojmë këto, po në të njëtin në kohë nuk mundemi edhe edhe në kuptimin ti kufizojmë atë dhe të themi se vetëm kështu është, pra kështu kanë trajtu ulemat dhe nëse një musliman i bindet pasi që të ledzoj apo të kuptoj se mbajtja mjekës është një veprimtari një praktikë Muhamedi sallallahu dhe don me bajt, atë nuk ka dyshim që ka shpërblimin e tij. Kurse nëse dikush tjetër e sheh që kjo veprimtari ka qef me mbajt apo nuk e mban për për ndonjë arsye apo rrethon të caktuar, atëherë ne nuk mund të themi se ke bërë një një veprim që të ke dalë prej fesë e kështu me radh, ashtu siç mund të supozoj dikush apo të pretendoj dikush. E, e njëjta është edhe me çështjen e mbajtjes rrobave mbi zogj të këmbëve, më e, e pakta çfarë mund të themi në lidhje me këtë veprimtari është se është një praktikë që Muhamedi sallallahu alajhi e ka praktiku dhe kur nuk më bat në men se aj ka më bajt në një robë e, kur ka vesh, pavarësi që fa robë ka qenë aj, që e ka më bajt dhe thot më posh se kjo, dhe thot se zojt zë, e këmve të ti, e, pastaj edhe nga praktika dhe nëzitja e shokëve të ti dhe nga veshjet të zilat kanë praktiku shokët e ti, po adhë nga kshilimet e Mohamed S.A.S. në kuptojmë se a i kanë zitë në, fja, në situata dhe rathanat të ndryshme që muslimani mos t'im baj robet me gjatë se zëgjt e këmve. E tash nëse dikush nuk dëshiron me mbaj për pavarësit për shfar do arsyje, nuk është e drejt e, e ti që të akuzoj dikë tjetër dhe ta quaj se është duke deviju islamin apo duke ndryshu islamin, pse ai e praktikon një praktikë që e ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo është më e pakta çfarë mund të themi, pra është një praktikë që dëshiron dikush me e praktiku, atëherë ai nuk duhet të çortohet apo të kritikohet për këtë, për arsye se spaku ai po e pason apo po e praktikon një një veprë dhe një praktikë të cilën e ka bërë vetë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe kanë zgjitur. Ata kontestojnë te... këtë, zakonisht thonë se në korrat më të hershme pra gjeneratave tona nuk është praktikuar dhe nuk kemi pas pantallona të shkurtë, por është fjala vetëm për pantallona si rrobë sepse pantallona nuk kanë ekzistuar sigurisht jo, n... në kohën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Është fjala për rroba në përgjithësi. Po nuk është e vërtetë se n n, nuk kanë ekzistuar pantallonat, për arsye se veshjet në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë qenë lloje, kanë qenë veshje që i kanë thënë në gjuhën arabe al që ka qenë si një lloj, po e them kushtimisht fustani, pra që nuk ka pas ndarje në mes të ë këmbëve, do thotë në në veshje, dhe veshje apo rrobë e cila ka ka qenë e, në fund të pantollonave që e, në disa hadithe ka ardhur si sirwal, ë që ka kuptimin e një veshjeve që janë prafërsisht sikurse pantollonat. Në hadithi, hadithet dhe praktika Muhamedit sallallahu ka qenë në të gjitha rrethanat ai nuk kam dhe ka mbajë të thotë rob më poshtë se zogjt e këmbëve të tij. në përgjithësi. Ndërkohë ajo se desha të pyes po ashtu lidhur me këtë pyetje ishte për faktin se kur flisnit për dënimin lidhur me imoralitetin, shumë kush mund të pyes pa po ata të cilët janë zhytur në këtë mëkat, në këtë mëkat, a ka shpresë me pendim nuk do të dënohen hos për këtë mëkat? Nuk ka, nuk ka dyshim këtë pa. e kemi elaboruar në shumë rrethana dhe situata qoftë në pys. Apo emisione tjera të ndryshme nga xhoxhallar të ndryshëm që në islam nuk ka asnjë vepër për cilën pendohet besimtari e që ajo nuk i falet. Ëh dhe veprimtaria e, ve, ve e kërkesës apo e pendesës apo pa. e pen, kërkimit të pendimit nuk është një veprimtari rituale që duhet bëj e, besimtari si kur që është ndoshta në, në disa fetë tjera të shkojte një, ndo një person në dhe nga ajtë kërkoj bekimin, nuk, nuk ka diçka kësaj natyre në islam, ajo që farë kërkot prej besimtarit është ti plotsoj disa kushtet të pendimit, kushti i parë është të thot pishman lëku, pa. si i them në gjuhën e popullet që të kërkoj, në mund të andi vetën e ti të penduar për atë punë të së në e ka bërë, pastaj e dyta është që këtë vendosshmërim në që të mos i kthehet në atë mëkat e treta është që të kërkoj falje të ka Allahu Gjela Ola për, për atë gjunahë, dhe nëse këto kushte i plotëson dhe mundot i përmbatë dhe besimtari pas pendimit e ndryshon uh, qasjen dhe praktiken e ti ka atyre më kateve të slat i ka bërë më heret, atëhere nuk ka dushim që Allahu Gjela Allah Ola është falsë dhe uh, i falë të gjitha gjunahë të slat mund t'i bëj. Allahu Gjela Ola prandajë në Koranin familarë thëtë mos i humd një shpresat të për asë Allahu xhalla wala i fal të gjitha mëkatet, Zoti i më së miri. A është mëkati i njëjtë si me shikuar pornografi apo si me bëz zinë, thot një pyetje radhës nga një shikues tjetër. Në kategori nuk është njëjtë, për arsye se nuk është e njëjtë sikurse me shiku diçka edhe me vepru atë praktikisht për arsye se shikimi është e vërtetë që në vetvete ka edhe edhe nxitje dhe Norman është një lloj e immoralitetit në në një, një kënd vështirë për arsyesa edhe pejgamberi sahem thot e, edhe syri bën zina, edhe dora bën zina, edhe këmba bën zina, do thot imoralitet dhe dora bën kur prek, e, këmba bën do thot kur ec në në zina, e syri kur shikon e kështu me radh, por kjo nuk është e njëjtë sikurse kur njeriu praktikisht e bën e bën zinon pra atëra mëkati është shumë më i madh ë dhe këtu do thotë kjo është ajo kur njëjtë është si kur me thon do thotë në aspektin e pirjes së alkoolit nuk është njëjtë si kur njeriu ta pi alkoolin edhe ta shes por dënimi dhe mëkati në të është evident edhe në rastin e parë edhe në rastin e dytë, apo ulet në një në një në një sofor ku servohet alkooli edhe pse ai nuk e konsumon faktikisht është prezant në kryerjen e një një gjinahi, pra nuk është një sikur në në kategorizim të mëkatit, sikurse rasti i pirjes edhe rasti i qëndrimit në në një sofër ku pihet, mirë po e, a ka dënim edhe për rastin e dytë, edhe për rastin e parë, themi gjithsesi se ka. E njëjta është edhe me çështjen e shikimit zinas apo e, materialeve pornografike qof në internet apo në format të ndryshme, edhe e, ka dalim kjo nga vet praktika e zinas. Zoti i mëshirë. Do të them se përgjigjemi unë një pyetje të fundit shkurtimisht, thotë jam një grua që i fali pesë kohë namaz, a është mirë me përmend fjalën e istighfarit dhe a është mirë me than la ilaha illallah wahdehu la sharika la lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Po gjithsesi, pjesë e praktikës së secilit se besimtar dhe besimtare është përmendja Allahu xhela ualla dhikri për kujtimi e Zotit mëndërisëm në situata të ndryshme e për kujtimi më i mirë është kur njeriu i thot këtë fjalë të cilat i përmend kjo gruaja, pra istighfari, kërkimi faljes ndaj Allahu xhalla ala duke thënë astaghfirullah, pastaj thënja la ilaha illallah wahdahu la, la, la sharika lah lahu mulku wa la lahu alhamdu wa la huwa ala kulli shay'in qadir, është një një nga duat më të veçanta dhe më të shpeshta që Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka bërë posaçërisht gjatë ditës, ë që thuhet në disa transmetime që vetëm gjat një dite e ka e ka thënë këtë fjalë më shumë se 100 herë dhe nga kjo kuptohet se është një dua shumë e veçantë dhe është e nevojshme besimtari vazhdimisht ta ketë gjuhën e tij të lagur me lutjet të kësaj natyre Zoti i dimësmiri. Kto është një pyetje për sonte, hoxhë falënderit se sonte ishim ne. Edhe unë falenderoj për ftesën. Në rrëshikues të ishin pyetje të përzedhura për emision në sëntëm. Ne inqalat të takojmë sërish të martën e artëshme artë prej orës 18.30 me të tjera pyetje për të trajtuar. Dere atëherë, eseramu alikum.